Keraunos o Papaganos. Currës Keraunos Papaganos zbritës për ditën e hënës. Domthon, 10 mrejsha vetëm 5 herë. Për 5 herë kush i ka i merr 10 copa. Ai që s'i ka mundësit i merr 2 copa një herë. Mund edhe një me marr 50 cent, po mrejshën e ka falë. Mrejshën e keni te Zeni Komerc, specin e keni te Curri. Mos harroni. Sot për tokë e shimit, bum bum të Currës, Papaganos, Jaranos, vetëm thesi ka për 50 cent. Për gërbeqar, ata se kanë me shku sot, Curri ka po zbritë e ka mënu për gërbeqar. 10 copa, 5 euro bosh për nërë me 10 thot speca edhe këtë të shirë. Po jenë pa djeks, speca për gra, jo për burra. Speca VIP, ki 1 euro, këta mi zgjidhë për marak, pas më ngërë fjallë pi grues, ose mas morrej pi grues. E jo se ta hinë, po fjallë, ma imi me ta hinë, e krynë të rejnën edhe hajt. Se folë, raba, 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 ta hinë, krynë, qërë. Spanakin po, po pitën kush e bon? Pitën e ka bo njona, ta shë met njona fëmijëve, s'ka gjo mo. Ajo më beke, beke me të linë bullicës, me gjash shpet, vi kera pite, e ron, e të shi, e të kënaq ke pitje. Ah, ta shë met njona fëmijëve, s'ka pitje. Ma para me një leje në komunë për një shtëpi, sa një pitën shpejt. Specot jaranës, pa pa si u dova pak kryt. Ka të bëdjes, të bëdjes, pjeshka milet, pjeshka pale. Edhe kumlla Silani, po jenë Rahoveciani. 50 kg kumlla, 5 euro gojbja, 10 kg, me 5 euro bosh për një orë, me 10 kumlla, edhe për në shelin. Dardha, dora shërë për 99 cent dora shërë, domatja, domatja ka rami, 50 cent kilja. Ose 3 gjysë gojve deri në 4 euro mu të gojve. Dush me ka një përgatim deri në 4 euro, ose me ka një përgatim për 3 euro gjysë një metër domate, ose një arkë. Rushës, batushës, çabratës, o jaranës. Buka rrush djath për mëngjes, për ditën e honit, për ditën e sotit. Me këmish, bëj rrushi. Speci ka rome për benzina 30 cent. Vetëm për 30 cent, ata që si kanë mundësit, Curri ka mënu për ta. 10 kila 3 euro spec për benzinera, jo për kavalera. Edhe kush ka shtëpinë lërë. 30 cent metra specit. Djekë të vëllë. Kasavecës, Jaranës, Berkanës, Mamoshlios, o Jaranës, o Papaganos. Kompirë me mish, kompirë pa mish. Prokë dhe lulakët. Edhe bustoni ka rambje. Kjo është buston i vunuar. Koshënder, bosi me fener. Do më thonë, 10 kila buston bosh për vetëm për 2 euro. Ky quhet buston i vunuar, do më thonë është pak buston më i vonë, por nuk ka bosh, buston i ri. Buston 00, veç i plak e ka vozit. Do më thonë, mos harroni të Curri ka zbritje kumlla 50, speci thesi 50, spanaki 1 euro, domatja 50, dardha 50. Janë speca pa hile, që ka mush në nafile. Tu nga Curri, I love you, diaspora, një rrugë të mbarë për Gjermani, për Kaini në për Gërbet, Curri i dëshon rrugë të mbarë, pa taksate. Shalla shkon një mirë, Curri do shumë. Infuzioni Kosovës. Rrofshin ku beqart, rrof Curri. Qys, I love you, hey man, what's up man, bye bye.